Përpari më zeza, e paske masakru këtë Prishtinën. E, non, knojshin vajzat e Shkupit të ishin shahadije, më leftue, e lumet na që jetë martue, bash që to ka, oj, shahadije. Qkaj edhe kujtimi dramës prisht. Mërë përpari më rama që që janë nona që qkun, krejt puna hoq. Sa pe bllokon janë, sa një janë, qeveria janë të lujt kile me ta. Moj non. Oh, ku, moj non, oh, non, u luta, oh, moj non, oh, shka më dhem ka sheshiri. A, po ta sot u prish. Ah, moj non, po kur gjo sot të prish, ka po më dhimet për parim Rama që pianolin sa krena, sa anena, na i hopën ketë kujtimet e kësaj Prishtine, oh, moj non. Këtë në herë që të heqin dramat, i bllokun dramat, i lanë veç njerë që taj na i hekën kret me bager, moj non. Oh, me kajt. Se kam gajle që po më dhimet asfalti, po po më dhimën lulet. O pagu njeri për qeveries, mi shkurtu e mi lulu e mi nreq, në fund vjen bageri i merë, i qënë për ufla. Oh, kukur pe kthej kryet krena po më duket, se kur pe shë masakrën. Oh, përpari më zeza, e paske masakru këtë Prishtinën, e paske bo masakër i nanë. Edhe shteti i ka fajet, po thot, gjysa është e mbrojtje, gjysa pa mbrojtje. Më i nanë. Thojke vëllai Isa Mustafa, thojke e kom da për vjetë bardhë. Thojke se gjysën e kom privatizu, gjysën e kom lanë shtetit. Oh, shka ka bo kjo nam, qyqet na shkur kujtimet me bagera. Oh, a që te kuft kërë kena bas marrë shahadije nuse, që to pas nalë drama shahadijes, i pat kup bëq pun pa keret e shtënëm. E, non, knojshin vajzat e Shkupit të ishin shahadije, më leftue, e lumet na që jetë martue, bash që to ka, oj, shahadije. Qkaj edhe kujtimi dramës prisht, sa herë vishmi që to, e kujteshmi dramafilin e shahadijes. Aj, shahadi, po më duket që po të shë, të nejt me atë parën goj, zgëdzësh as me full. Oh, më i non, mërë përpari më rama që që janë nona që qkun, krejt puna hoq. Sa pe bllokon janë, sa një janë, qeveria janë të lujt kile me ta. Po lele ta ban djali shesh deri atje, ishmi kënaq. Oh, tash kishin me mjell kumpira i nanë. Koha kepve. Tash ta bleni a pa gjë kep, e ti mjelli që toj nona shti bahën, desa te aprovën qeveria për parimit me nreq. Ta nreqi një le kep, një le kumpira, një le spesa patligjana, ta mana jo kryma. Oh, oh, për parim po më dhimash. Më i nanë, sa vajo derdh, sa njeri ka shkjele, sa drama o prishe o shtyn këtë rrugë. Sot, qohet për parim Rama i hek me asfalt e me kujtime me kaket, qeveria i thët, është kanë e privatizume, a nuk me di që shpërthoj legalizim. Oh, qëre më i na bash për vije, thëjke vallahi, Isa Mustafa thëjke, e kom da Prishtinën me vi. Taman me vi e kish pas da, ja kish pas kajt nanën. Oh, oh, shka vi ka keq.